Këngëtarja ruse Ala Pugacheva, shumë e njohur që nga kohrat sovjetike, thotë se dëshiron të shtohet në listën e gjendëve të huaj të Rusisë, në shenjë solidaritete me bashkëshortin e saj, i cili është shpallur i tillë nga autoritetet ruse. Deklarata Pugacheva në Instagram është një shuplak nga një figurë shuar ndaj zyrtarëve rus. Bashkëshorti Pugacheva, këngëtari dhe prezantuesi televiziv Maxim Galkin, i cili ka kritikuar dërgimin e trupave ruse në Ukrainë, u shtua në listën e gjendëve të huaj nga Ministria e Drejtësisë me pretendimin se ka kryer aktivitete politike në emër të Ukrainës dhe marrjen e fondeve ukrainase. Këngëtarja e cilësoi Galkinin një patriot të vërtetë dhe të pakorruptueshëm. Ajo ka kritikuar dhe luftën në Ukrainë, duke u shprehur se vështirëson dhe më shumë jetën e qytetarëve rus. Sipas ligjit rus, organizatat dhe individët që mendohet se janë përfshirë në veprimtari politike që marrin fonde nga jashtë shpallen agjent të huaj. Termi mbaron një kuptim të fortë poshtërues dhe nënkupton një kontroll të fortë të qeverisë.